Kur erdha në fillim, u takova me një të klubit dhe më tha, shifemi Nadje. Dhe unë, si ishte kjo? Qa thot ki Nadje, o, zotri, thash, qa thot Nadje? Në mëngjes, e, thash, tregova, se në mëngjes. Se nuk e dije Nadje, nuk e dije që është Nadje. Ka në shkodranë, djerat bukra pare. Tha një batut bukur, por nuk e dije... A i tha i shtojmë dozën, tha pilafit, do më thënë që ne shtuam gollat në laqë.